Gjykata e posaçme lënë në fuqi masat e sigurimit për Ilir Beqan dhe 6 të dyshuarit e tjerë. Marinela Jazoi, që ishte e proceduar në gjendje të lirë, gjykata e posaçme e apelit i caktoi masën e sigurimit detyrim paraqitje. Por për më shumë detaje mbi këtë seancë relativisht të shkurtur, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Sara dhe Mushin për të kuptuar diçka më shumë. Sara, edhe një herë të përshëndes. Ka përfunduar seanca, cilat janë masat që janë ndërmarr? A është pranuar kërkesa e ish-ministrit Beqaj për masë më të butë sigurie, për garancinë pasurore? Përshëndetemi sërish Ilir, vetëm pak minuta ka zgjatur seanca e gjatë ditës së sotme në gjykatën e posaçme të apelit, ku ka lënë në fuqi masat e sigurisë sa i përket Ilir Beqajt e po ashtu edhe 6 të akuzuarve të tjerë lidhur me çështjen e abuzimit me fondet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë nga ana tjetër, një tjetër mas tashmë e shtuar në listën e 7 të akuzuarve është edhe ajo e Marinela Jazoi, e cila më parë ka qenë proceduar në gjendje të lirë, por tashmë do të jetë në detyrim paraqitje, ku më saktë ajo do duhet të paraqitet pranë pikërisht para do të ketë detyrim paraqitje në policinë gjyqësore, më konkretisht në para byrosë kombëtare të hetimit të hënën e parë dhe të tretë të çdo muaj në orën 12. Sa i përket të masave aktuale tashmë për 7 të akuzuarit lidhur me këtë çështje janë në arrest në burg Ilir Beqaj dhe Ermal Kurtulaj, ndërsa arrest në shtëpi Gazmend Haxhia, Elton Marini dhe Alfred Nikolaj Kollaj dhe detyrim paraqitje Bledar Leka dhe Biona Ziaj. Këto janë edhe pikërisht 7 masat të cilat pikërisht ditën e sotme gjykata e posaçme apelit vendosi të lërë në fuqi pavarësisht pretendimeve që më herët në një seancë të mbajtur 2 ditë më parë konkretisht ish drejtuesi së SPAK Ilir Beqaj ka paraqitur argumentat dhe ndërkohë nga ana tjetër ka ofruar edhe garanci pasurore deri në 5 milion lek ku kërkonte një masë më të butë sigurie, ndërsa të njëjtën argumenta nga ana tjetër ka pasur gjithashtu edhe bashkëpunëtori i tij i ngushtë Ermal Kurtulaj, i cili në fakt të shprehur se kërkon një masë më të butë sigurie për arsye familjare, më konkretisht për shkak se ka nënën e tij të sëmurë në shtëpi, po ashtu ka edhe 2 fëmijë të mitur. Por siç duket ditën e sotme, apeli i GKK-s ka vendosur që të mos ndryshoj masat e sigurisë pavarësisht pretendimeve të tyre. Seanca ka nisur rreth orës 13:00 dhe ka zgjatur vetëm pak minuta pasi ka qenë gjatë ditës së sotme vetëm shpallje e vendimit sa i përket kërkesës që ata kanë bërë për ndryshim të masave të sigurisë. Sara, faleminderit shumë për informacionet.